që ta fitonin atë ndeshje, pra e pa besueshme. Pra, në njërën pa qënuar 7-3 në tjetën 6. Shajmë, shikoni kundë në spritje, shkrejt. Nuk arin që nëmë, por Divine Miles aty, së fitonin më shtatë shkurtër, e pa një no look, 5, jashtë! Perimetrin 6-7-5. A ka kush e ndal Ponten, shikoni për sëri topi i vjedhur. Me 4 ishte rezultueshme. Normalisht që shfaq pak nervozën. Topin aty i këpeze. Në anën tjetër, Canafax në layout. Topin pejgje, pa besueshme, qëfar nuk shënojnë. Ravecin anën tjetër, Canafax në layout. Jo, sportivit që dimë shumë. Tentojnë, nuk ka shënim, Divine Minds kap topin. Dali me njerë për para atje, Ponte dhe Canafax, M1. 39, 46, 7 pikë e përsi për Ponte. Shënon, mundohet të kundër përgjigjët, Canafax, nuk shënon për kop topin për sëri. Canafax, nuk futet për Zenilaj, kop topin për sëri për Ponte. Gjëtë shënon. Dhe, me shpejtë. Jo i sakt regja pas një serie të sukseshme. Anën tjetër Canafax, Arte Ajdari ka baseline për trepik. Në par nuk shënoj, Xavier vjen shumë shpejt, fundori dhe arrin të realizoj. 2 pik të para edhe për Xavier, 4-3, se edhe kësaj radhe. Shumë dëntime nga trepik. Dyja skuadrat përmëndohen të kryojnë një avantaj. Dhe tani është kosh faull. Xavier, edhe njerë momenti këtu, personali shkaktuar nga i zi ati. Për të inkuadruar në vend të ti, numri 11, Matoshi. Tani unë beta top në tentim për të pasuar të kryeziu Amadik Peze. Xavier! Arritin dhe të treshët realizuara nga trailer që ta ngushtojnë. Nuara një kërcim. Pas ti vjen Urim Zenilaj, kapiteni me 6.4 kërcime. Përsëri Xavier provon nga distanca dhe realizon. Kështu i kundër përgjigjet. Ku dhe mbrojtja është më e dobët. E tani Xavier për mrekulli në këtë solo deporti. Ka që nuk po zhvillohet me tifoz, por kjo normalisht. Fakt është Xavier më falni. Vazhdo me para Xavier në zirë topin jashtë atrizë është tek Matoshi! Edhe një tjetër topi humbur në fazën sulmuese. Xavier arrin të realizoj. Matoshit vendos pasoj edhe një tjetër topi humbur. Uar nga ajo përplasje fizike që pati me Xavier. Vetëm sa ka zhvilluar me këtë skuadër. 20 pik për të, 2.7 kërcime dhe këmet. Pra këta janë më të mirë dheri më tani. Isaiah Traylor, Page, Xavier. Shtoj kundër përgjigjet Amerikani, Xavier Canafax. 2.8 asistime për ndeshje, pas ti vjen i këpeze me 10 pikë. Xavier, dhe ti edhe një herë tentoj dhe nuk realizoj. Xavier në kundër solm, në fund shënon Xavier. Pas pak do të filloj, edhe një herë takimin në qerek të trit, 7.7 sekunda dhere në përfundim. Ishte pika 16 për 3. I lirë është Josh Martin që pason të kaj! Josh! Xavier realizon në tentimin. Në vazhdo mërë para Xavier. Arrin të realizoj. 16 humbje, ku pozicionua në vendin e Josh duke unë poshtur në playoff nga Rahovesi. Me rezultat të përgjithshëm 2-1, po ashtu vitin e kaluar. Lirohet Xavier. Vendos beta përmëdoj këtë aksion, ka personale, pranohen pikët. Faulion aty matje e lirë për Xavier Canafax, ja këtu e pengoj Marvin Jones. Ziu Nardi Ajdari kombinuohet me Xavier, gjuan për trepin nga e distancë. Qëfa realizimi nga Xavier, nga Himalaje, trepik për para Ponte. Tjen nga Jackson, asistim fantastik, ishte i... Asim i gabuar i ti, direkt merë topin, Xavier Canafax e mjatë me që është plëtsisht i lirë, nuk gjuan. Premi mirë nga Xavier, nuk arriti të realizoj e Martin aty e mori topin, pasoj tek nuk arriti të gjuaj e të vëmen që më lojtuarët, Ponte Prizrenin, ndërsa Canafax.
mirë i ekipit të Vllaznimit. Kane Fax depërton, bllokohet, topi kthehet pikërisht tek Aje në mesin e Katëndime në anën tjetër me njerë të Anton edhe Kristofor Ortman, por nuk arriti të realizoj e kundërson fenomenal nga jojtari. Kane Fax deri në fund shkan Ati Hajdari, cili pasën mjaft mirë me topin. Josh Martin e në anën tjetër në kundërson me edhe njerë. I dhurë nga Taj Nikos pasën të Kane Fax që shkan deri në duarte Blend Matushit. Kane Fax ja lëm plotësisht të li. Definitivisht Ponte Prizeni ka një ekip mjaft të kompletuar. Një ekip mjaft të kompletuar e kur të vi edhe dhe është shpallur kampion në Qipro dhe në Maqedoninë Veriore me ekipën MZT. Ka kaluar në evërsi ekipin e PS 14-12 e shpejt vinë 2 pikë të reja. E një asistim fenomenal, nuk qëlloj Perovic në anën tjetër për të angushtuar Kane Fax, lider i vërtet. Edhe sot po të regohet i til, Kane Fax për trepi. Një derbi i vërtet mes dy ekipeve mjaft të sukses shme, qëfar ngulitje nga Josh Martin, tjetër asistim fenomenal nga Xavier e Josh dhe Dixon depërton, por e pat blokadën nga Josh Martin. E në anën tjetër vjen depërtimi kundërsu. Po filloj edhe 2 minutat e fundit, presion i Xavier Kane Fax të realizoj nga një afërsi. Kane Fax depërton deri në fund. Surpriz Rena si të mos e lëshojnë këtë fitore nga duart të duelit ku Ponte Prizreni kishte e përsi të fundit të qereku të 4-t. 76 me 87 plus 11 Ponte Prizreni deri në fund shkon Xavier Kane Fax që rrash agisi lojën lojtarët e Ponte Prizreni të cilët vece kanë e përsi. Në mërësa kanë betu edhe 1 minutë e 15 sekunda loj deri në përfundim Kane Fax rrash të parë. Kane Fax dalit në gjysë më distancë dhe Zenele. Mbrojtje mirë realisht dhe në këto qaste lojtarëve të Trepqës me gjitha të në. Për 32 me 30 edhe njerë vetëm 2 Ponte Prizreni. Por e pat nga Page me ato opin Kane Fax. Pason të këgjash ma. 28 Ponte Prizreni Trepqa po është vëllon një ndeshje mjaftë të barabartë. Arti Hajdari. Page cili e blokan në tentim për 3 e në anë tjetër vjen kundër solm. Ponte Prizreni të u kundër përqes shpejt. Walker më në fund realizoj pikën e 21 të ti. Realizoj. Kështë 5-3 pikësha të realizuara në pjesën e po. 4 pikë kanë realizuar në këtë qerek Mitrovica. Si 2 i kanë qëlluar Walker aty të doj taj gjej Blin, por nuk arriti të pasën. Ufi në kërë, deshi të shkam, por e humbi topin. Kane Fax për Jeremy Page, qëfar aksioni. Xavier Kane Fax e shpëtan disi dhe shkan deri në fund të Burim Zekiqi që realizon pikën e 4 të ti. Kane Fax dhe për tank Xavier Kane Fax deri në fund dhe realizon në